E gjithë masakra e Elbasanit është fiksuar nga 3 kamera sigurie, të cilat ishin vendosur për të monitoruar ambientin e biznesit të familjes Çapja. Sipas burimeve policore, në këto kamera është e gjithë skena se si kanë lëvizur autorët dhe momenti kur është shëlluar. Sipas të dhënave, ambienti ku sulmua familja Çapja ishte ndërtuar së fundmi dhe prej kohësh frekuentohej edhe nga banorët e tjerë të zonës. E gjithë lagja është rrethuar nga policia, e cila po mbikëqyr zonën ku banon edhe fisi Çapja. Sipas burimeve nga policia, për të gjetur provat që do të shohin në kapjen e autorëve, është e krehur me këmbë gjithë zona kuadrinore dhe fushore rreth vendit të ngjarjes. Siç e shikoni edhe nga këto pamje, që prej mbrëmjes së dieshme janë kontrolluar mbi 150 garazhe dhe makinash në hyrje të pallateve, janë shoqëruar për identifikim 46 persona. Ndërkohë, grupi i hetimor ka sekuestruar në vendin e ngjarjes 2 armë zjarri automatik që dyshohet se i kanë lënë autorët e krimit, 2 krera pa fishek dhe një krer me 26 fishek dhe 65 gëzhoja. Mëngjesin e së njëjtës, disa metra larg vendit të ngjarjes, u gjen dhe një tjetër automatik që dyshohet se është përdorur prej autorëve. Një grup specialistësh të krimeve të rënda në drejtorinë e policisë së shtetit dhe prokuror të rrethit po vijojnë punën për zbardhjen e ngjarjes, ku fillimisht hetimi është përqendruar te deklaratat e shoqëruarve. Pista kryesore mbetet ajo e hakmarrjes.